Zonja Hajdari, jeni të dakord me idejën e kryeministrit Rama i cili ka theksuar që duhet të ndarë në dy pjesë reforma zgjedhore? Nuk jam për të folur për këtë temë sot, mendoj se do kemi mundësi të tjera të flasim për këtë temë dhe besoj se me kaq do ta mbyllim për sot. Ju falenderoj shumë që keni ardhur sot këtu në Shkodër. Fjalimin e Jozefina Topalli ditën e dieshme në Shkodrë. E ndoqja shumë pak, por ishte një fjalim i bukur. Faleminderit.